Shkrimtari Dursak Ylli Baro, pas një seriali libra botuara me tem të shumë lojshme kombëtare dhe nërkomtare, ka dalë me së fundi me dy botimet të veçanta. Janë dy vëllimit me tërgime Gjezael dhe Bufi Verber Zeus, që fillojnë me tema nga Dursi dhe në lëshësin arkaike. Me këto libra, kapiteni vjetër i dirit Baro, që pas i nërprej u lundrimit të hapsireve oqanike, po lëndron të shme një hapsir të re, në atë dalgë të imaginatës letrare, të cilët i ka dherur të shme në rrë 10 libra të botuara. Me librin Gjezael, autori është rikëthyre në kujtimit e viteve të rinis, të gjimnazit dhe shokve konkret të ti në durës, në periudën kër brezë rinis ti, filloj të përthith fladin e këngve të përendimit. Një nga këto këngë që ndezën fantazin e këti brezi, ishte dhe kënga Gjezael e kompleksit Delirium, fituse festivalit e 22 të San Ramos në vitin 1972 në Itali. Kjo këngu bëhit dhe për e një ndursake, dhe një përjetur e të rinjë e gjimnazist që e këndoni në shkollë dhe kudo, ishte dhe skënder kacerje. Yulli liber me këtë titull ja kushton pikërisht Skënder Kacerës, sot inxhinier me kontribut të madh në përgatitjen cilësore të shoferëve. Por që me tregimin e parë këti të këtij libri, autori rishjell në të njëjtin titull në mënyrë konqizë atmosferën dhe nostalgjin për ato dit, kur i një dhe këndon të ato këngë që ishin pararense në prak të festivalit të një mëdhjet të anatemuar zyrtarisht nga shteti diktaturës. Lidhur me këto botime, yulli shprehet. Dhe ndërpotimet e mija që janë të fundit janë këto. Jeza Heli, i li për cilin unë e kushtoj shokut një të fmiris, Skëndeka Ceres, edhe një libër tjetër, Bufi i Verber Zeus, i cili përfajson begatin dhe ljumëtërin e pasurive të grekve të lasht, për gjithë cilin për të lëmë brez dhe për kushtoj shokut një më gusht, prapë vullën të zafës. Hyllit të regon për libër në shkruar në funksion të një misijet të përkushtuar të vite viteve të rinis që u rezistoj viteve. Të rejat të këtyre dy librëve janë se ka shumë të regjime, jo, jo vetëm nga shkolla dhe nga jetë ime personale me to, por edhe jetës fminore që unë dhejmë sot e kështë amazdore vetë, dhe të libër për shumë më nega të serën, unë kam shumë gjërë për bashta me këngën Jeza Heli, të kompleksit delirium nëse ma men të Izraelit të vitër e shtatë djetë. Kështë i kankë që shukim e knota dhe nështë në bashkërisht gjatë kohët pushimit me klasën. Dhe unë i kërstove të regim. Në këto botimet të realizuar, Ajulli Baro flet edhe për mundësin që jebë një kryuësi qytetit dhe ursit, një nga kulturë më aktiv të kulturës për në rëto vite dhe ure për heshme kulturë dhe komunikimi me Europën. Dursit dhe frontë të gjithë mundësit dhe, dhe mëzdojme, për po dhe punosh, punat. Dursit ka këtë mundësit dhe artistike, Dhe krimtëria e qytit dhe dursak, plus autorit vjetër që ka, i përkanja dhe të rritë në të vishtë. Parës që nga monsh ato për brezat. Yli ka në proces botime dhe disa vëllimëve të tjera interesante, përfshirë dhe romanit ti të parë që vjen pas 10 vëllimëve me të regime.